Metamorfoza e fjalëve. Askujt si hynë më në punët, fjalët që dalin nga shpirti. I përtyp ato, një nga një në dhëmbal, i gëlltis në gurmaz, i fundos në stomak, dhe pres të dalin jashtë në formën e të vjellës. Kjo është një poezi e shkëputur nga vëllimi poetik i autores Rita Petro.